trendi aktual është ai punonjësve të huaj, të cilët edhe i fusim në familje, duke mos bërë asnjë analizë minimale në raport me shëndetin e tyre. Ne i besojmë fëmijët tanë atyre dhe ndërkohë nuk investojmë në një kontroll bazik shëndetësor mbi gjendjen e tyre shëndetësore. Ka një paradoks shoqëria shqiptare, së pari sepse nuk është ndjeni të këtyre proceseve, dhe së dyti rrezikun gjithmonë e sheh tek biznesi tjetër, tek një element tjetër, tek një ditë tjetër dhe nuk e vlerëson si mundësi për parandalimin e rrisjeve madhore. Madje, këto të punësuar që vinë nga Filipinet apo nga vendet të tjera afrikane së fundmi, kanë edhe një risk më të shtuar për zhvilluar smundje infektive në raport me popullatën shqiptare, e cila gjithsesi ka parametra të kontrollit shëndetësor shumë të strukturuar dhe më eficient.